saj. Me rënien e thellë të popularitetit të presidentit Obama që tani për llogaritet në afro 40%, Partia Republikane ka shanse të mira të siguroj fitore në disa shtete, gjë që mund të përmbys balancën aktuale të forcave në Kongres. Për zhvillimet e fundit dhe domethënien e këtyre zgjedhjeve, po lidhemi drejt për drejt me kolegen Keida Kostreci. Keida? Po Ardita, ashtu si që the dhe ti, këto zgjedhje janë të jetë të rëndësishme, sepse nga to do të mësohet se kush do të ketë kontrolin e dy dhomave të Kongresit për dy vitet e fundit të mandatit të presidentit Obama, ose më saktë nëse republikanët do të asigurojnë të kontrol. Deri tani ata dominojnë në dhomën e përfaqësuesve dhe gara e tyre është për të marrë shumicën në Senat. Ky është një votim shumë i rëndësishëm për mandatin e presidentit Obama dhe do të jetë rezultati i vetëm 2 ose 3 garave që do ta përcaktojë se kush janë fituesit. Qendrat e votimit në gjithë vendin filluan të hapen sot në orën 6 të mëngjesit, duke pasur parasysh se entuziazmi për zgjedhjet në mes të mandatit presidencial nuk është aq i madh dhe gjithashtu se garat në shumë nga shtetet janë vërtet me rezultat të ngushtë, kandidatët kanë bërë fushat deri në momentin e fundit, mund të themi, për të siguruar votat. Zgjedhjet e sotme do të përcaktojnë relievin politik të dy viteve të fundit të mandatit të presidentit Obama, ndërkohë që analistët amerikan politik parashikojnë se republikanët kanë shanse të shkëlqyera që ta ruajnë shumicën në dhomën e përfaqësuesve dhe të sigurojnë edhe shumicën në Senat. Ne synojmë të bëhemi një shumicë republikane e qeverisë, nëse populli amerikan na jep mundësinë të arrijmë këtë. Është udhëheqësi i paketës republikane në Senat, Mitch McConnell, i cili përballet në zgjedhje me demokraten Alison Lundergan Grimes në shtetin e Kentuckit. Nëse republikanët e ruajnë kontrollin e shteteve të Connecticutit, Georgias dhe Kansasit dhe fitojnë 6 nga 13 vendet e mbajtura deri tani nga demokratët, ata do të arrimarin kontrollin e Senatit. Ata pritet gjithsesi të ruajnë gjithashtu kontrollin e dhomës së përfaqësuesve. We have a fairly clear idea that... Kemi një ide mjaft të qartë se prirja e tanishme favorizon Partinë Republikane. Partia që nuk ka presidentin del mirë në zgjedhjet në mes të mandatit. Është e vështirë për demokratët. Ka një rrugë për ruajtjen e shumicës në Senat, por republikanët kanë shumë rrugë për ta fituar atë. Thot Norm Ornstein, një analist me Institutin American Enterprise. Por dhe për demokratët ekziston mundësia për disa fitore të reja. Guvernatorët republikanë në Florida, Wisconsin dhe Pennsylvania rrezikohen këtë vit për shkak të pakënaqësive të votuesve ndaj tyre. I'm on your side. Unë jam me ju dhe ju meritoni një guvernator që të jetë me ju. Dy shtete ku qendrat e votimit mbyllen sonte më herët mund të japin një ide të parë për rezultatin e zgjedhjeve. Ato janë Carolina e Veriut dhe New Hampshire. Humbja e demokratëve në secilin nga këto shtete mund të tregojë për një fitore të rëndësishme të republikanëve. Në zgjedhjet e sotme votohet për të 435 vendet e dhomës së përfaqësuesve, si edhe për 36 nga 100 vendet e Senatit dhe 36 nga 50 postet e guvernatorëve. Ajo që ra në sy në fushat ishte mungesa e presidentit Obama, mbështetja në rënje të cilit i bëri ligjvënësit demokrat me pozita delikate të distancohen nga shtëpia e bardhë. Por me gjithë parashikimet e analistëve, demokratët ndërmorën një përpjekje masive për mobilizimin e votuesve që ata thonë se do të provojë se anketat e kanë gabim. Por Ardita, presidenti Obama dhe partia ti mund t'jenë duke u përballur me një betejë historike, në kuptimin se zakonisht në historinë e politikës amerikane, partia e cila nuk e ka presidentin, pra në këtë rast republikane, dhe fiton shumicën në të dyja dhomat e Kongresit. Gjithashtu një fakt tjetër për këto zgjedhje që gjithashtu është historik është se janë derdhur në fushatën për këto zgjedhje 4 miliard dollar, e cila është e pa precedent në zgjedhjet për Kongresin. Por në fundit Ardita, këto rezultati këtyre zgjedhjeve do të varet nga pjesëmarrja e votuesve dhe më shumë akoma nga votuesit e pavendosur, të cilët kandidatët u përpoqën të tërhiqnin deri në orët e fundit para hapjes së kutive të votimit. Faleminderit Keida, ishte kolegja jon Keida Kostreci me zhvillimet më të fundit këtu në Washington, një atmosferë elektrizuese gjithmonë gjatë zgjedhjeve.